Banorët të pallatit numër 8 në lagjen 5 të Durrësit tani më kanë përfunduar në dyert e prokurorisë duke kërkuar drejtësi për pallatin e tyre. Objekti në fjalë është dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit dhe sipas banorëve që i referohen ekspertizave teknike të bëra nga vetë ekspertët e caktuar nga organi akuzës, pallati ka një cedim në themel prej më shumë se 51 cm-sh. Por ky fakt duket se nuk cilësohet me rrezik për qëndrueshmërinë e ndërtesës, ndërsa për banorët është një fakt që rrezikon nga çasti në çast jetën e 10 familjeve. Sjellin përgjigje të manipulojnë provat, kanë thirrë avokatin ton, që të manipulojnë provat që të kalojnë është i rregull. Ekspertin e kam këtu shkrinë që është i tepër i rrezikshëm, ekspertizën e kinë kam dorë unë tani. Edhe këto duhen ta bëjnë sikon i rregull. Prokuroria u desh të fillonte hetimet dhe ka bërë matjen me topograf, prap, është bërë dhe gjeologjia, nuk diskutohet se kanë gjithë aty brenda. Dhe matja e dytë, topografike, nga inxhinieri i institutit, po prologarit prokuroris, ka dalë 51.4, 10 cm më tepër. Këtu tani ne kemi ardhur dhe kërkojmë për shpejtimin e hetimit, për shpejtimin e hetimit, vetëm nxjerrim përfundimin e dosjes. Se të tjera gjëra po na thuajnë këtu dhe po kalon afati dhe po mbulojnë dhe provat. Edhe më parë banorët të këtij pallati kanë protestuar për gjendjen në të cilën ndodhet kjo godinë. Por deri më tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje.